Zotimea, duket se Ukraina ka fituar teritorit, pak të në perceptim edhe nga deklaratat e tyre. Putin përballet me, le themi, paknajsi nga ana e qytetarëve të ti. Do të ketë një kundërsulm? Një kundërsulm nga qytetarët, për kundërsulm nga Rusia? Nga Rusia, nga Putin. Okay. Së pari, të thuash që ka fituar teritor, është një fjalë e madhe. Ukraina momentalisht është në kontroll të një territori që është 1000 kilometra katror, por që është e paqartë nëse ka aftësim për ta mbajtur atë territor. Mos harrojmë që para 2 vite gjysë Rusia në fakt kishte një ndërhyrje masive të gjerë gjatë gjithë kufirit ose një kufir, një pjesë madhe të kufirit të Ukrainës. Por u detyrua pasaj që dorëzonte ato territore në veri dhe në veri lindje të Ukrainës, sepse kishte të pamundur për të mbajtur ato territore. Dhe kështu që shqetësimi im në këtë moment është që në fakt Ukraina ka aftësinë për të surprizuar Rusinë, por në afat gjatë, themi në sensin e afat gjatë, e ka të vështirë për të mbajtur ato territore. Sigurisht mund të jetë që qëllimi i Ukrainës është për të, siç thatë ju, për të shpërqendruar dhe për të devijuar sulmin rus nga fronti lindor dhe jugor, përse mos lindor, dhe për të shpërqendruar dhe për shkuar në mbështetje të forcave ruse, të cilat janë nën trysni, nën presion nga Ukraina. Dhe me sa duket disa lëvizje shohim, por shumica e këtyre lëvizjeve nuk vijnë nga fronti lindor aty ku Ukraina shpresonte që do të kishte një lëvizje të forcave ruse për të, themi, për të shtensionuar dhe për të lëshuar pak presionin nga forcat ukrainese në atë zonë, por po vijnë ose nga brendësia e Rusisë, nga forcat e rezervave, themi, të Rusisë, që janë më pak të trajnuara, por Rusia nuk është të çan shumë kohë për gjëra të tilla sepse njerëzit i çon aty si mish topi. Edhe gjithashtu edhe nga Kaliningradi, që është nga zona, themi, Pronin, është një provincë ruse, por që është në fakt e ndarë nga Rusia, nga në aspektit teritorial, por aty ka flotën, temi, e detit verjor Rusia. Pra, është akoma herë për të parë nëse ky sulm në Belograd, por edhe afër Kurskit, është një sulm që dhe ketë një sukses, por, se zash, unë i kam dyshimet e mija për aftësinë e Ukrainës për të mbajtur një territor kaq të madh me një forcë ushtarake kaq të vogël, ajsa duket që ajo ka hedhur në territorin rus.